Përshëndetje njerëz, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Atëherë ne sot së bashku do bëjmë një make-up për ditëlindje. Siç e dini, unë javën e kaluar pata ditëlindjen, edhe bëra një make-up artist me ngjyra kafe, kurse sot për ju do krijoj një look me ngjyrë lila. Atëherë, si fillim do marr këtë kremin ose fondotintën nga Make Up Forever, që kam çur pikën e fundit, por do e hap këtu edhe do e kulloj të dora. Apo kështu. What? Na doli gjithë këtë krem. Po s'ka dalë liku ital me krem. Pjesën tjetër da fusë brenda. Ok, tamam e kemi kaq krem. Do marr këtë kremin e babyt, edhe do i përzim bashk që të dalë një ngjyrë një trajshme për fytyrën time. Sepse është shumë portokalli kjo, edhe mua nuk më pëlqen aq portokalli. Përgjithsi nuk jam të ngjyrat e errta, shpresoj të ke marrë një pasqyrë si gjithmonë harroj. E pas ka marrë pasqyrën. Okej, vendosim kremin gjithandej. Nuk më ngjan si shumë bulus, por në mod tani ka ndalur kremra që nuk janë shumë bulus. Edhe ato preferoj në përditshmëri, se ku ka fesa të mëdha preferohen përsëri kremat mbulues, se nuk duhet të duken pjesa, do me thënë kokrat, si thuhet, puçrat. Po ju flas edhe një popullore, po edhe ngjuhën e shkollës si quhet. Okej. E përzim kremin. Sot do gja këmbën edhe pa më djek tani. S'kam se t'ja vëllani se po bëj video. A vëm qik? Ai, sa po më djek? Më qik asë të shumë. Të thashma më shumë, vendosë që të dëgjom. Të gjitha. Po këtu? Jo poshtja. Ama e bërë e pis. Dhe pas të është ti. Po, sa të maroj unë këtu, ajo ka ngrirë atë poshtë. Se duke të kremi nuk mi aftoj, dhe marë prapë. Nëse fut në shapkë? Ja. Baje pakshë. Është mbulus, por jo shumë. Të kunda unë në bëj me letësi, për arsye se po i rash fort unë. Më dhëmë të sta. I japim dhe pak të kësyt. Kurse këtë pjesën këtu, e lëm pa lyër, sepse do vendosim concealer të ka jo pjesë. E mbyllim fondatinë. Edhe majmë concealerin. Concealer është në Romantic Beauty. Unë gjyra që marë, nuk e hargjë kollaj, i rruaj, sepse më pëlqen të rruaj gjyra. Shumica njerëzve i hargjojnë, por unë i rruaj. No comment.
Këtë pjesën këtu poshtë gjithmonë e harroj unë. Po mirë që e pash tani. Okej, fytyra ime ka dalur gjysmë portokalli, gjysmë e bardhë. Jo nuk e shikoni, po unë e shikoj këtë pasqyrë. Njerëz, në gusht kam një dasëm, ose feje, si mund t'a quajmë. Unë të them dasëm se do bëhet pak e madhe, por më duhet një model flokësh. Unë tani nuk di si t'i bëj, mendoj jo për kaçurela ose ndonjë model kapur mbrapa, ose ndonjë gëshet, nuk e di. Por gjithsesi ju do m'jep një mendim në koment, se si unë të bëj flokët në gusht. Edhe në qofë se do m'pëlqej, ato lukun do e rikrijoj. Do bëj dhe video, kur të rregullojmë ato ditë. Shpresoj që të kem kohë, po do zgjohem çik herët. Edhe do e bëj atë për juve. Por, më rëndësishme është që ju të më jepni një sugjerim se si unë të bëj flokët. Për vajzat e kam fjallën, se djemët nuk kanë shije. Po mirë, fejes. Po mirë, unë i them dasëm se të bëhet e madhe. Ok, njerës, fejes, mund t'aj quajmë si të duam, sepse tani dasma t'i bëjnë edhe me fëmi, mund t'i bësh edhe ku e beqare, pa fëmi, figur. Po, normal. Po. Gjagjim tradicional. Po. E kam një shembull në familje që gjagji im kur bëri martesën e vet e bëri bashkë me synetikun e çunit edhe u veshën shumë thjesht. As dhëndër, as nuse. Thjesht si persona që sikur do shkonin në dasmën e tjetrit, të e vetja. Po mirë, i bëri, po nuk u bë tamam nuse. Pse, si ai model që i bëri teta, i bën gjithë. E bën dasmorët. Teta në qofë se ndjek të përshëndes. Gjithashtu dhe kushëriri imi vogël, në qofë se ndjek e dua shumë. Po unë shpresoj që të ndjeki. Atëherë mbarova këtë pjesën tua, si ka dalë moza, shumë sipër. Këtë pjesa. Prandaj duhet ta vini kontursikun që t'ju dali pak kjo këtu më e lartë se që keni. Okej, marim bronzer edhe e konturojmë ose e bronzojmë gjithande ku kemi vën kontursik. Asë harrova t'ju thoja. Kush është i interesuar, unë jam grafik designer edhe bëj çdo lloj gjëje, do të thënë logo, website, linqe, çfarë të doni ju. Mjafton të më shkruani në Instagram ose në TikTok, kush ka Instagram apo TikTok, edhe jam e gatshme t'ua bëj. Do të thënë. Në këtë rast bëj dhe reklamë për shkollën time. Ju a kam thënë edhe herë tjetër më duket, po se mbaj mend. Kjo gjë është shumë e rëndësishme për mua,
Sepse edhe unë fitoj diçka, po edhe juve edhe ju fitoni diçka. Sepse merrni gjëra të mira, fitim prurëse, për dyqanin tuaj, për resortin tuaj, për një biznes Instagrami ose një biznes online, si mund ta quaj. Besoj se më kuptoni. Gjithsesi, ta keni në mendje që të më kontaktoni në Instagram ose në TikTok. Atëherë, tani të vazhdoj me sytë, më mirë, pastaj me pjesën tjetër të fytyrës. Të hapim këtë ngjitësen. Kam brush. Mos mra poshtë. E kam bezdiku mbi e poshtë. Të ngjitësën do edhe këtu afër syrit. Do mbaroj një me të njërin sy. Pastaj do filloj me tjetrin. Ok, marrëm të fuqën. Jam bërë tamam si ajo. Keni parë si ato vajzën e kosherës që bën... Mi fjallë... Nuk e them do të atë fjallën tjetër, po e bën kështu. Oh, zemra, po kështu. Ka marrë që kuqën asaj. Nuk e di nëse e keni parë kosherën, po ajo është shumë e lezeshme kur e bën atë pjesën. E mbulova, nuk duhet të mbuloj. Unë ta një të bëj si tip eyelineri, dhe do thonë një që make-up artisti është ky. Do bëj eyeliner të trash, ngjyrë lejla. Ta afroj dhe pak kun këtë, që të më shikoni ju pak më afër. Këtu. Këtë paletën po e vendos këtu lart. Do e bëj shumë të trash këtë eyelinerin. Do doja ta bëja me tonë blu, por është shumë e egzageruar dhe nuk besoj që ta bëjnë të gjithë. Atë tonët blu janë me dëshirë, kurse lejlaja është më e përdorur, mund ta bëj kushdo. Kurse tonët blu janë me dëshirë dhe kujt i shkon. Edhe tonët jeshile janë po me dëshirë. Ta eqim pak. Po dhe kombinimi, po më shumë janë me dëshirë, kush i pëlqen, domethënë. Ja kam parë disa vajza në TikTok. Ajo e ka bërë me tonë blu, por asaj i shkon një zakonisht shumë. Nuk mund t'ja them emrin, se nuk e di nëse do të përmendet apo jo. Por gjithsesi mund të hynin TikTok edhe mund t'ju dalë rastësisht. Kush e ka ndjekur? Mund t'a imaginoj se kush është. Okay. Unë e mbarova një sy. Do vazhdoj me syrin tjetër. Por si fillim do të kapat ngjitsen aty poshtë. Oh. E urrej ku mbien ngjitset poshtë. Ose mund ngjisë edhe këtë, po nuk e di nëse do ngjisi.
nga krau tjetër. Ua, ngjiti. E di pse i kam vizi kur bëjnë gjërat poshtë. Sepse nuk dua të mprishet video. Baby veç kseti, kseti. E cova shumë nga vepla, du t'a ullë pak më poshtë. E bërë shumë lartë, tani e kam në rregull. Unë sot nuk do vendos qërpik, sepse ky look bëhet edhe pa qërpik. Yje dali natën. E, se yje dali natën. I keni gjuhë këngën e Red Ledrit. Ja, kuj keni. Syri është i barabartë. Ka dalë super Leila. Ok, si për kësaj, unë do vendos disa dzidza. Do marrë këto dzidza të kafe, edhe do i vendos këtu. Të fillimi syrit. Këtu i vendosa. Ok. Në fillim të syrit ose poshtë syrit do vendos këtë laps në bardh. Por duhet ullë të kokën poshtë. Mama, kap që ka të ngjitësën aty. Ok, vendosa lapsin e bardh. Tani do marrim këtë penelin nga Romantic Beauty për sëri. Edhe do vendosim një vit të hol si për këti penelit. Këtu. Besoj se shikoni që është me ngjyrë gold. Do bëjmë tjetrën. Ja ku bë, edhe tjetra, baruam dhe me këtë, tani kemi blushin, unë do spucoj fytyrën, që edhe blushit të dali këtu, të mbesan
të dalim me ngjyrë që ka, nuk ka nevojë që të vej blush kremoz poshtë, sepse kam zbuluar stilin e ri. Mund t'i hedhësh setting spray, edhe pastaj vendos blushin. Kum shkoj ka pak? Setting spray është nga Golden Rose. Më fut në gojë. Mos. Majmë dy blushet nga Pretty by Fleur Mar. Nga dhe blushim. Sa bukur duket. Vua thash. Bëjnë edhe ju këtë. Nuk e nevojë më që të blini blushe kremoz. Hidhni setting spray. Edhe blushi ju mban tër ditën. Nuk prishet. Mama, ti s'pak dritën. Prisin t'a fshik të gjanin këtu. Majm highlighterin. Mark të highlighterin gold. Edhe vendos këtu. Për sëri dhe vendosim të cepi syrit. Okej, mbarova dhe me blushin. Me këtë highlighterin. Se i bëra gjithë blush. Do marrim këtë tani. Që quhet setting powder. Edhe do thajm kremin. Do e lëmë sa të na pishet pak. Okej, mbarova. Sa të pishet kremi. Ta të bëj vetrat më mirë. Më mirë vetrat. Okej, krefim. Vetrat tani nuk i bëj më me laps. I bëj vetëm me këtë gjelin e vetrave. Edhe rrin shumë mirë. Gjeli është në përfundim. Kur të kem kohë do blej një tjetër. Okej, marrim të setting spray. Edhe sprucojmë furçën. Edhe ngrim vetrat për sëri. Lart, për së lart. Vetëm për lart. Do t'i ngrim këto. Nuk e di pse më del kaq e ulët vetra. Majm pak gjel këtu. Unë edhe si kam prerë, nuk e di pse del kaq kështu.
să cuptoi. Gjithsesi, mbaruam me vetulla, tani do vazhdoj me shërbikët. I ngrej me këta gricën që pikëve. Okay, my remaining. Edhe i ngrim sa më lart të mundur. Okay. Na njëra anë. Pastaj nga ana tjetër. Rimeli është nga Maybelline. Okay, heqim këtë pudrën ose setting powderin. Okay. Mbaruam. Tani kemi buzët. Buzët do i bëjmë një laps Leila nga Essence me numrin, po t'ja shikoj. S'pas ka numër kjo. E çuditshme. Okay. Tek buzët do vej një buzëkush, po Leila. Po që është Leila shumë ndezur. Edhe me gisht dhe përhapë. Ok. U rregullua dhe kjo pun. Afrom pak ma afër unë këtu. Edhe bëjmë atë setin ton të dashur. U prit. Shikojmë dhe njërë vetullat se kam fiksim. Tani po, ka dash të ngri kjo. Jemi në regull tani me vetullat. Vazhdojmë setin. Atëherë njerëz, ne si gjithmonë do shihemi tek video e radhës. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe follow në Instagram. Ju dua shumë gjithë. Bye.